Kjo është situata që detyrohen të përballen qytetarët që drejtohen plazheve të jugut për pushime. Supertrafiku nis që në hyrje të qytetit të Fierit dhe përsëritet prej vitesh pa gjetur një zgjidhje përfundimtare. Edhe pse forca të policisë së qarkullimit rrugor në Fier janë të pranishme për të disiplinuar trafikun, përsëri në orët e mesditës, lëvizja rëndohet dhe vargu i automjeteve shkon në disa kilometra. Drejtues të automjeteve thonë se bypassi mbrostar Fier duhet të kishte përfunduar të paktën në një pjesë të tij. Të bëhet sa më para rruga tjetër që është nisë vëndë, ja? Që të kalojnë vetëm për në Fier ato makina që duhet. Trafiku është ngarkuar? Shumë ngarkuar. Shumë ngarkuar. Është gjendje shumë ngarkuar. Rrugë s'ka. Të kemi që verrinë mirë të jemi kujim. Shumë gjendje keqe, vëlla, ka shumë trafik, është rrugë ngushtë, nuk përballohet. Është ngarkuar? Shumë ngarkuar, sidomos këto ditë tani të gushtë dhe shumë që vijnë emigrantë, shumë ngarkuar. Nga mbi karkes. Problemi qëndron tek çështja e bypassit të Fierit, një projekt që duhet të ishte rregullator për trafikun, por punimet për të kanë mbetur pesull. Prekohësh në segmentin Fier-Leva nuk punohet për shkak të mosmarrëveshjeve mes kompanisë italiane fituese të tenderit dhe asaj nën kontraktore të punimeve.